Kandidati për kryetar bashkie zoti Eduard Kapri takoi banorët e fshatit Çorav dhe i siguroi ata se në drejtimin e tij kjo njësi administrative do të ketë më shumë të ardhura, më shumë punë, më shumë mirëqenie, duke ushtrirë atyre dorën për bashkëpunim. Unë jam Eduard Kapri, jam banues në qytetin e Pogradecit, kam mbaruar arsimin e lartë ekonomi financë, njëkohësisht jam dhe kryetari i Këshillit Bashkisë Pogradecit. Një nga problemet kryesore që më kanë thënë banorët e zonës ka qenë uji i pishëm, mungesa e ujit të pishëm. Problem tjetër ishte mungesa e kanalizimeve, të ujrave të zeza dhe të bardha të rrugës, njëkohësisht se po të shikojmë aksin kryesor e kemi të asfaltuar, kurse pjesët tjera në brendësi të zonave nuk është asgjë asfaltuar. Pikërisht dhe këtu ku jemi dhe. Banorëve të zonës ju garantoj dhe ju premtoj që uji i pishëm brenda këtij mandati do jetë në shtëpitë tuaja. Ky ujë do ketë ardhur dhe do jetë një investim i përfunduar brenda këtij mandati. Banorët do ta kenë. Brenda këtij mandati të kemi mundësi që ta shikojmë zonën këtu me rrugë të asfaltuara dhe me kanalizime të bera, se në fund të fundit I mendoj që këto janë elementët bazë për të rritur cilësinë e jetës së banorëve të zonës. Ka dhe disa zëra që thonë, në fund të fundit, a do t'i japi legët qeveria, a do kemi fonde për të realizuar këto. Po nga kontakte që kam patur dhe në gjatë kësaj fushate elektorale, se nuk desha në asnjë mënyrë që të marr premtimet të cilat nuk do mund t'i realizoj. Për arsye se dhe vetë do bija në atë kontraditën që jemi fillim fushate, premtoj dhe nuk realizoj. Dhe duke parë që për të realizuar këto gjëra, duhen dhe investime, nga kontakte që kam parë dhe nga mbështetja që kam patur, më kanë garantuar që dhe nëpërmjet projekteve të ndryshme që lëshon Komuniteti Evropian, Kombet e Bashkuara, të cilat janë funksionale dhe duhet të merren për banorët e zonave, ne këto gjëra mund t'i realizojmë. Dhe këtu kam garancinë që them këto premtime që marrim, ne do t'i bëjmë dhe do t'i realizojmë. Fshatra që kanë më shumë nevojë ka fshatra të cilat nuk kanë as rrugë për të vajtur. Ndihma ekonomike është kthyer deri tani, është kthyer në një problem politik që sa herë vin fushata, fillon të bëjnë presione, dikujt i hiqen, kush është kundërshtar, kush është që mbështet i jepet, dhe është kthyer një mjet presioni për të detyruar individin, banorin që ta çojë votën atje ku dëshiron politika. Banorët e Çoravës i premtuan mbështetjen dhe gjatë bashkëbisedimit i renditën çështja dhe problematika të jetës së tyre të përditshme që kërkojnë zgjidhje. Çorava në drejtimin e Eduard Kaprit në krye të Bashkisë së Pogradecit do të ketë ujë të pishëm, rrugë të asfaltuara dhe të sistemuara, ndritësim publik, do të ketë një mjedis të pastër dhe tepër miqësor për fëmijët dhe për të rinjt, me më shumë hapësira të gjelbra dhe terrene sportive. Banorët e kësaj zone meritojnë më shumë, shtoi kandidati për kryetar bashkie zoti Eduard Kapri, ndaj dhe do t'u jepet çdo mundësi për të jetuar më mirë.